zemrejgjash diagnostifikuar me një formë të rrallë të kancerit që njihet si Ewing sarkoma. Balafaqimi me këtë sëmundje dhe trajtimin e saj, Luli po e vazhdo në Gjermani. Kostoja trajtimit i tej kalon mundësit financiare të familjes. Ndaj, familjarët e tij kërkojnë mbështetjen dhe solidaritetin e njerëzve për të kontribuar për të. Dhe pikërisht për këtë gjë, kush më mirë do ta bënte se dostat e afërt të tij? Ishte një njoftim të jetë i rëndësishëm për komunitetin artistëve. Shumë personazhe publike dhe qytetarë të thjesht ishin mbledhur në Bambu, vendin e kënaqësisë për këtë herë, për krejt diçka tjetër. Fatmir Spahiu me shok, Fatoni Sufi, Denik Prizreni e disa të tjerë janë bërë bashkë për një nismë të bukur humanitare. Kemi mbledhur fonde, janë me qëllim me ndihmuni gastonin për bashkë, kolegi joni, aktor, organizator në shumë seriale, filma, reklama dhe së fundmi edhe në teatr. Ajo është një situatë, themi, të vështirë shëndetësore, po shpresojmë që kemi ja dalë. Tëftuarit dhuruan me shumë dashuri duke shpresuar se gjendja aktorit kosovar do të stabilizohet. Fatmir Spahiu për kamerën e Zoom-i tha disa fjalë duke dëshiruar shërim të shpejt kolegut të tij. Unë i uroj shërim të shpejt bashkëpunëtorit. Shpresoj që ne të japim një kontribut të vogël që ai pak të ndertin edhe gajlën e aspektit financiar të mos e ketë. Shërim të shpejt për artistin kosovar.